Tre të mitur kanë rënë në prangat e policisë së Shkodrës si autor të 53 vjedhjeve të dokumentuara. Në bashkëpunim me njëri tjetrin ata kanë vjedhur 26 motocikleta dhe 11 bicikleta. Po ashtu ata dyshohet se si janë autor të 8 vjedhjeve me dhunë në dyqane, ku kanë grabitur aparate celular si dhe portofola. Në krye të grupit ishte një djalë vetëm 17 vjeç, ndërkohë që ai përdorte dy 15 vjeçar të tjerë të proceduar edhe më herët në gjendje të lirë për të njëjtën vepër penale. Ndërkohë këtë të diel, policia në Tiranë ka arrestuar dy persona, pasi kanë vjedhur një automjet dhe më pas e kanë shitur për pjesë këmbimi në zonën e Laprakës.